ku të kontrollojmë gjithë ambientet. Pas fikjes zjarrit do u bëjmë dije sërish për bilanc tjetër në këtë drejtim. Në spital janë paraqitur edhe punonjës policie, si paraqitet gjendja e tyre shëndetësore? Janë paraqitur punonjësit e shërbimit zjarfikës, ata kanë ndjekje të vogla me sa kemi komunikuar me drejtorin, janë mirë me shëndet dhe nuk kanë probleme të rënda. Janë angazhuar të gjithë forcat dhe strukturat e policisë shtetit që momentin e parë me marrjen njoftim të ngjarjes, kanë ardhur, kemi njoftuar zjarfiksen, kemi bërë menaxhimin dhe koordinimin e gjithë veprimeve me të gjithë institucionet e tjera, janë vënë në dispozicion repartet e FNSH-s, repartet speciale Renea për hapjen e dyerve që mos të kishim humbje jetë të tjera, dhe deri tani në këtë moment nuk kemi një njoftim zyrtar për humbje jete të personave. A janë kontrolluar të gjitha apartamentet? Akoma jo, se siç e keni parë dhe shikoni banesa është akoma në pushtetin e zjarrit, derisa të vihet zjarri në kontroll dhe në moment tjetër do kemi një bilanc përfundimtar. Drejtor, ka dieni ku ka vazhduar vatra e parë aktive e zjarrit? Është akoma shpejt për të folur për rezultate konkrete. Ne kemi indicjet tona dhe po grumbullojmë gjithë provat e nevojshme, po marrim gjithë kamerat e sigurisë që do kenë ngel nëse mundemi, me gjithë personat e përfshirë do pyeten si deklarues dhe do kryejnë gjithë veprimet hetimore. Dhe nëse zjarri do jetë për shkaqe që kanë ardhur nga persona tjerë